Përshëndetje, sot ju kam sjell recetën e hasudes me arra. Një recetë të cilën unë e pëlqej shumë dhe e përgatis shumë shpesh. Si fillim do të na duhet 600 ml ujë vakët. Sheqer do të përdor në fakt 250 gram, ku 100 gram do t'i hedh tani tek ujë dhe 150 gram të tjera do t'i karamelizoj. Do t'i hedh rreth 300 gram nisë shte dhe 80 ml vaj ulliri. Do t'i përzije mirë derisa sheqeri dhe nisë shteja të shkryen plotësisht. Në fakt ka disa mënyra për përgatitjen e hasudes, ndoshta varet dhe nga zonat, disa e përgatisin me gjalp dhe si që pashitni unë për përgatisin me vaj ulliri dhe kështu e kam përgatitur në fakt gjithmonë. 150 g sheqerit të mbetur do ta hedhim tek një tigan ku do ta karamelizojmë. Do vazhdoj ta përzije mirë derisa sheqeri të karamelizohet plotësisht dhe të marrë atë ngjyrën e bukur të kuqërrent. Siç e shikoni, e kemi gati. Dhe tashmë do t'i hedhim masën që përgatitëm pak më parë. Do thon ujin, nisë shten, sheqerin dhe vajin. Do t'i hedhim të gjitha tek sheqeri karamelizuar dhe do të vazhdojmë t'i përzijim në temperaturë shumë të ulët, vazhdimisht pa ndaluar derisa masa të fillojë të trashet dhe të krijohet ajo konsistenca që i duhet hasudes. Do vazhdojmë të përzijim për disa minuta. Dhe si që shikoni, gjithë masa është trashur dhe ka marrë këtë ngjyrën e bukur. Vazhdojmë të përzijem. Tashmë hasudën e kemi gati. Unë do t'i hedh në fund vetëm arrat. Gjithsej, për këtë recetë kam përdorur rreth 200 gram arrat, të cilat i kam ngrirë më parë. Do t'i vazhdojmë të përzijem arrat bashkë me hasudën që masa të bëhet një. Dhe hasudën e kemi gati. Në fakt, më përpara, kur kemi qenë më të vegjël, hasudën, mami na bënte me luk, por unë do t'i jap një formë që të duket pak më lezetshëm. Por ju nëse dëshironi, mund thjesht t'i jepni formën me luk, nuk ka asnjë problem. Të gjithë masën unë e kam vendosur një tavë katrore, dhe do ta përhap në të gjithë tavën në mënyrë të barabartë. Po jap këto format. Në fund unë do t'i hedh sheqer dhe do ta vendos në furrë me 250 gradë për 15 minuta. Furra është e parangrohur. Do presim derisa të shkryhet sheqeri plotësisht. Hasudën e kemi gati. Do ta heq nga tava në të cilën e ka vendosur pasi të ftohet dhe do ta dekoroj sipër me arra. Të gjitha anësorët i kam dekoruar me arra. Dhe do ta presim. Hasudën e kemi gati. Nëse e provoni këtë recetë, ju bëft mirë. Mos harroni të më jepni një like ose një koment se si ju duket kjo recetë dhe të më tregoni mënyrën se si ju e përgatisni.